Mos gaboj me pastru të martën se kur qysh nuk bën. Dele martja me flokë gjata edhe të shashtrisë. Çdo gjenerat e ka dëgju këtë thënie, ose direkt duke ju thënë atij, ose indirekt duke ju thënë dikuj tjetër. Po, sepse me shekuj bestytnit kanë jetu në mesin e popullit tonë. E gjithë kjo për shkak që ndoshta kemi pas frikë nga e panjohura, ose ndoshta nuk kemi pas informacione të drejta edhe të sakta për jetën. Si të jetë, shumë gjenerata jemi rritur duke dëgjuar se nuk bën me u pastru të martën, sepse dele martja me flokë gjata, nuk bën me i prej thojt e dorës edhe të kamës për një herë, sepse të bjen dek edhe darsëm në të njëjtën kohë kur të martohesh, nuk bën me u martu në mes të bajramit madh dhe të bajramit vogël, sepse nuk mundesh me pas fat në martesë. Të gjitha këto bestytni, edhe shumë të tjera, deri tek ajo që nuk bën me ta kalu macja e zezë rrugën, sepse nëse ta kalon duhesh me u kthy, kanë jetu gjatë në mesin e popullit ose të shoqërisë tonë. Aq sa na kanë fut frikën në asht edhe na kalu jeta duke bërë analiza kote. Tash po ju pyes juve të dashur shikues, a e kemi të kaluar këtë nivel të vetdijes si shoqëri, apo ende ka bestytni të cilat jetojnë në mesin tonë? E nëse po, cila është bestytnia e fundit që ti e ke dëgjuar?